jemi duke dratuar për në biz dhe ndodhemi në dalje të fshatit Shëndet. Përshëndetje. Barmento. Me kore të fundit ka qenë tepër të famshme. Minutës që ndikuar për vatë. Ndodhemi rreth 60 km nga Tirana. Në vend të mrekullueshëm. Kandishtë. Kam një elektrik dora, do përpiqemi të hyjmë tek shpella, ndërkohë që hyrja nuk është aq e lehtë. Explorer, hajde me. How much is? In fact, on the road we stopped, but in fact the roof fell down. Okay, so it means the first bed of the river is below, so the water is passing. Pas e kemi uthuar rreth 400 metra, kthehemi nga shpella e valit, duhur në biz, nuk e vazhdojmë atëj uthimin për mes shpellës, pas e shtepër e rrezikshme. Ecë janë kondita pa pajisë për kaca. Kjo ka qenë dikur një zonë ushtarake, ndër dhe sot një e cje t'il. Nuk e ditë se sa janë bërë eksperime gjë në fund të shpelas, por besojmë se shpela është jezëgun shumë e gjatë. Si pas tjerit, miku tonë francez, ka qenë piloti forcëve aerore shqiptare. Shpela e ka hyrën këtu, pikërisht në Bizë, dhe dhe ma tanë për faqen të jetët malit. Mi përshëndes nga Biza, e të mund të rikëti. Ndërkohë që në Tiranë është temperatura 30 dhe gatë, këtu... është përë dhe magisë. Tu me vois, tu me vois pas. Wow! Eh! Yes? They open the road to Biza. Yeah. The bar will not profit nothing. Why? People will pass. Green tourism. It's not finished.